Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Habiti është banori i Big Brother VIP. Nëse Donardi do përdorte çdo gjë që di për Angelin, më mirë të kishin fikur televizorin. Arnajdi, një nga fituesit e Big Brother, komenton vazhdimisht të reality show dhe nuk i ka shpëtuar as debati i fundit me Angelit dhe Donaldit. Arnajdi ka qenë së fundmi në një lidhje live në rrjetet sociale, ku ka thënë se nëse Donaldi do përdorte gjithçka di për moderatoren Angel, do kishim fikur televizorin. Në bisedë sipër, ai është shprehur konkretisht duke thënë: "Nëse Donaldi do përdorte mbi supe çdo gjë që di për të, do kishim fikur televizorin e tani." Siç duket, ish banori ndan të njëjtin mendim me Donaldin dhe di shumë mirë se çfarë ka dashur të thotë Donaldi atë natë.